Çdo vit muaj mars shënon nisjen e procesit të dezinsektimit në zonat më problematike, një dezinsektim i cili kryhet në 10 faza, nga muaj mars deri në muajin tetor. Vitin e shkuar ai nuk u krye për shkak të disa problemeve procedurale në prokurime. Edhe këtë vit, ndonë se jemi në fund të muajit prill, procesi ende nuk ka nisur. Situata më e vështirë krahas zonave turistike mbetet pranë kanaleve ku grumbullimi me turinave dhe ujrave të zeza sjell këtë situatë. Banorët e rrugës të kishë shtëpia Mushkajës thonë se dezinsektimi është një nevojë emergjente, pasi situata me insektet veçanërisht gjatë verës kthehet në shqetësim për ta. Jo, mushkojnë, ku shko mi pastru? Nuk i pastrojnë. Me fëmijët vizin e me tarmë se spitalit për që mushe, për i kanaleve mushe. Ata është 2-3 ditë pa u disinfektue, pa u pastru, pa u pastru, në mytë në lutë për i tikë pislek. Marume. Ja pislek e mikrobe, ma në qa, ma në gjithë që mushë nodhin. Pa në bati shto, ujë si ujë në myti, kjo vjene mot qale, maj. Kjo knet, nuk pastron, kush me ndorë to. Specialistët e shëndetit publik kanë gati pikat më kritike ku duhet të ndërhyjnë për dezinsektimin. Ky proces duhet të kishte nisur në muajin mars për të aplikuar në 10 faza, çdo 3 javë secila. Prezenca e mushkonjave dhe insekteve të tjera mbetit shqetësim si në zonat bregdetare, po ashtu edhe në disa pjesë të qytetit.